duke arritur kështu nivel të pesushë në vlerësim të pasurisë si pas njënit 29-59 ligjit 84-2016. Në konkluzion të sa më sikur, kolegji arriti në përfundim se vendimi i komisionit të pavarur të kualifikimit është i drejtë dhe duhet lidhë fuqit. Për këto arsye, trupi gjykuesi kolegjit të posaçëm të apelimit, bazuar në nenin 66.1 shkronja A e ligjit 84-2016, për i vlerësimin kalimtar të gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën e Shqipërisë, vendosi lënien fuqi të vendimit numër 162, datë 19.6.2019, të Komisionit Pavarur të Kualifikimit, që i përket subjektit të rivlerësimit Manjola Kajana. Ky vendim është përfundimtar dhe ka efekt të menjëhershëm.